Opozita, një kandidat, duhet me mbledh 30 nënshkrima. Ku me i marrë? Që unë ta dhon përgjigjen. Opozitë bashkume na dim që s'ka. Ta jap përgjigjen. A ju kini qef me shku te Lista Srpska? Jo, po mos e banalizo se. Po jo, se s'o banale, ata janë kolektu. Po jo, po se Listën Serbe Vetëvendosja e ka njek, po mos. Ku e ka njek? Ku e ka çu? A unë kuvend? Zoti Dugolli. A ti nënkryetar? Po si miqin. A i dashtë ti... A ti nënkryetar të kuvendit? Jo, zoti Dugolli, a është nënkryetar me votën e VV-s? Me votën e krejt deputetëve. Edhe të VV-s? Po. Po pajtu. A ti në komisionin për mbikëqyrje të AKI-së Igor Simiqin? Ose se di Igor e Sllavki cili kur është, po janë të dytë. A ti, a se ki? Në rregull është. Me votën e VV-s. Prandaj me thonë ti e ka përzon Listën Serbe Vetëvendosja nuk del serioz. Jo, dal serioz, për shkak se Sa kushte kuvendi kushte. Ja, ja lëm fjalën. Unë fal, po, po, debat. Po mirë, tani.